Nxitësi kryesor për me vra ka qenë Enver Sekiraqa. Si nxitësi, si vrasësi, gati njësoj janë, bile ma i keq është nxitësi. Na si familje nuk mujmë me harru djalin edhe pse kanë kalu 18 vjet. A mund t'i tregoni gjykatës çka dini lidhur me këtë rast dhe personat dhe dy personat e pandehur që janë prezent në gjykatë. Unë për këta dy persona di që janë të afërt e Enver Sekiraqës. Edhe këta kanë qenë dora e djathtë e Enver Sekiraqës, se me këta personalisht nuk ka pas ai kurrfarë problemi, por këta kanë përcjellë vazhdimisht për ta vra Enver Sekiraqën, këtë Triumf Rizën dy vjet deri në ditën e vrasjes me 30 me 30 shtator 2007. Ky Rahimi me emrin Rrumqi, me, me, me nofkën Rrumqi, edhe Liza me emrin emrin e vërtet Ilir Abdullahu. Këta janë përcjellësit kryesor edhe këta janë këta kanë ndiku që ai, ai sot mos jetë gjallë. Para luftës nuk kanë mujt as shkollat me punu për për këtij grupi, për Enver Sekiraqës. Tu i marrë, tu i dhunu edhe, edhe nxënësit, Enveri ka 83 vepra, Penale për, për këto, për dhunime, për të gjithçka. Për rekete, për dhënie e, e marrë me prostitucion, me të të zezat e marrë. Ai ka pas i ndjeri punë vetëm me Enver Sekiraqën, edhe ata në vijë zyrtare. Po të ishte në vijë jo zyrtare, ai nuk e nuk nuk i ndjeri nuk do të ishte sot i shpallur hero i Kosovës. Sigurisht se kalon nëpër shumë filtra deri ta shpallet presidenti ta shpall hero të Kosovës. Shumë komisione, shumë filtra. Edhe një gjë. Po. Nxitësi kryesor për me vra ka qenë Enver Sekiraqa për çka dhe është dënu. Për çka gjykati, gjykatësi e, e, e liroi e sot është i ka, ka ikë diku. Si nxitësi, si vrasësi, gati njësoj janë, bile ma i keq është nxitësi. A mundeni, nëse ju kujtohet, ta detajoni, në çfarë mënyre e kanë përcjellë këta dy të pandehurin të ndjerin Visar Riza? E kanë përcjellë me vetura. Veturat janë të specifikuara edhe te ju e, e kom parë në proces. Me skutera. Domethonë, vazhdimisht me veturat në mënyrë të organizuar ka ka me, me, me tri për vetura, por edhe me skutera. Unë që, që 18 vjet jam nëpër gjyqe. Dua të shtoj se na familjarisht, unë personalisht kam qenë edhe djali vazhdimisht prej bandave të këtyre të përcjellëm, edhe sot djali shkon me përcjellje në punë. E nuk është lehtë kjo punë, por na nuk frikësohemi hiç, na s'jemi trima, nuk vrasim shqiptarë. As kërkan s'e vrasim. Ka ndodhë i ndjeri pa pa bigajë hak me mu ballafaqu me me kriminelët edhe që ka përfundu ku është sot në varr. Kur e dëgjon këtë emër të kujtohet për Arben Berishën. Je deklaru për të në rast, mirëpo po të pyes edhe një herë. Jo këtë emër kurrë s'e ka përmend. I ndjeri s'e ka përmend as Visari. Edhe ai fare s'e ka njohë këta. S'e ka përmend Visari. Po këta e kanë rekrutu pikërisht këta. Vetëm vetëm të shënoj, me këtë emër kurrë s'e ka përmend as Visari, as i ndjeri. As i ndjeri. Duket i kam unë deklaratat për këtë. Po po, e ki deklaratën, po po ju pyes, fare s'e ka njohë. Mirë, po këta e kanë rekrutu ato? Pikërisht se s'e njeh Triumfi. Për me vra ma lehtë. Fitim Avdiu. Ato nuk, nuk i kom jo, nuk i ka për me Fitim Avdiu. Ke dëgju për ta, ndonjëherë? Po mi lexu këtë, masanej, po gjatë procesit gjyqësor, po, po përndryshe kështu nuk i kom. Na si familje nuk mujmë me harru djalin edhe pse kanë kalu 18 vjet.